Një grup aktorësh, regjizor dhe përfaqësues të artit skenik shqiptar kanë firmosur një peticion për çështjen e debatit të ditëve të fundit në lidhje me vendimin e shëmbjes së teatrit kombëtar. Mes firmtarëve janë Robert Ndrenika, Luftar Paja, Viktor Zhusti, Artani Mami, Leka Bungo, Altin Bashar, Ben Derhemi, Pëllum Kulla dhe Spiro Duni. Ata thonë se detyrohemi sot të rimerremi me një debat të shtaruar plotësisht, që nga ana jone konsiderojmë të mbyllur me sukses në emër të interesit kombëtar dhe interesit komunitetit tonë. Me anë të këtij peticioni publik, nuk duam të flasim më për nevojën e lashtë që komuniteti ynë ka për një teatr të ri kombëtar, modern dhe bashkëkohor, thonë ata, i cili duhet të ndërtohet pas një diskutim në truallin e kompleksit ekzistues, sepse ai truall ka qenë, është dhe duhet të mbetet trualli material dhe shpirtëror i komunitetit tonë në Breza. Me këtë peticion ata thonë se kërkojnë që politika e të gjitha anëve të mos na bëj as ne as projektin e teatrit të ri kombëtar pjesë të lojës apo çorbës së saj. Ne ju drejtohemi me kërkesën publike që të ndaloni menjëherë politizimin e mëtejshëm të kësaj çështjeje. Nuk duam të ndaj me ju dhe publikun shqiptar bindjen tonë se kushdo që do të përpiqet mëtej ta përdorë emrin dhe skenën e teatrit kombëtar për teatro të natyrave të ndryshme, pas një lidhje me teatrin ton, nuk do as të mirën e kulturës shqiptare, as të mirën e teatrit kombëtar dhe as të mirën ton, jo dhe jo. Ju lutemi na mirë kuptoni, por durimi ynë ka sosur dhe nuk përballojmë dot më as edhe një kokër loti krokodili për teatrin ton. 50 vjet në atë ndërtesë karantinë dhe të harruar nga politika, na dalin e na teprojnë. Ne dhe brezat e aktorëve dhe regjizorëve pas nesh meritojmë një teatr dinjitoz që të na shërbejë jo vetëm neve, por edhe publikut teatr dashës, që nuk mund të vazhdojë të ndjekë edhe për 50 vjet të tjera, teatrin politik me teatrin kombëtar në vend të shfaqjeve tona, thuhet në peticion. Artistët thonë se kërkojmë nga ju të mos përziheni më me nevojën urgjente që ka komuniteti ynë për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, sepse boll dekada janë djegur duke pritur që të merreni vesh ju me njëri tjetrin për zgjidhjen e këtij halli jetik për ne. Keni boll punë të tjera dhe më të mëdha. Prandaj me konsideratën më të lartë, ne ju kërkojmë të mos kërkoni tek teatri kombëtar as punë dhe as masha për këtë punë. Kryeministri Rama le të merret me armikun e padukshëm, Lulzim Basha le të merret me Ramën, Presidenti Meta le të merret me kushtetutën, ndërsa ne të mos merremi më nëpër këmbë me ose pa dashjen tuaj, thonë artistët në peticion. Dhe sipas tyre, historia e teatrit kombëtar nuk shkruhet tek dera e godinës, po në qendër të skenës. Peticioni vijon të firmoset ende nga artistë të tjerë.